Kemi duke parë dhe pamjet në ekran të fëmijëve që vinë atje për të marrë libra dhe duken fakt që janë ambiente goxha të këndshme, të ngrohta duken paktën nga këto imazhe. To janë direkt imazhe live që i kanë marrë personat të këtu dhe kanë ngelur me vërtet të surprizuar. Edhe janë, për çfarë interesojnë kaq shumë fëmijët? Cilat janë, cila është literatura që i tërheq kaq shumë edhe që ndoshta ja këshillojnë edhe njëri tjetrit për të lexuar në një libër apo që mbajnë rradha të kaq të gjata? Po tani kënaqësi se tani në kohët e fundit me rekonstruksionin që u bë, bashkë kërkoi Agjencia Kombëtare e Rinisë në bashkëpunim me Bashkinë Libër, ne bëm dhe një blerje. Dhe në këtë blerje ne të gjithë librat çfarë kërkoshin nga vetë fëmijët, se literaturën e zgjedhin vetë fëmijët. Ne kemi bërë punën tonë që kemi plotësuar kërkesat e tyre. Dhe në këtë blerje me vërtet që kemi plotësuar të gjithë kërkesat e fëmijëve nga kjo moshë 5-15 vjeç. Ndërkohë biblioteka është aksesueshme për çdo zonja Sela apo jo? Nuk e di. Të rriturit da vin atje të marrin libra dhe mirë fëmijët me fëmijët që ngjeni për notën 10 me yll. Se biblioteka nuk ka vetëm një moshë të caktuar. Biblioteka, mosha e bibliotekës është nga 6 deri në 106 vjeç. E them këtë se ne kemi shumë edhe moshën e tretë, të cilën lexojnë në mënyrë të vazhdueshme, sidomos librat me autor libra dhe periodikun në vite. Kështu që ja, kjo është arsyeja pse pastaj edhe fëmijët kanë këtë shembull që e ndjekin dhe e shikojnë qoftë edhe tek prindit apo tek gjyshrit e tyre. Po duket sikur është një vlerë shtuar biblioteka për qytetin e Peshkopisë atje. Libri është një shembull trashëgues për qytetin e Peshkopisë.